Majoranca dhe opozita larg konsensusit për zgjedhore në palët të ndara për teknologjinë SBA përsërit ultimatumin reforma të mbyllet të dielën. Presidenti Meta kërkon miratimin me konsensus të reformës elektorale, dështimi kompromisit do të cilë bllokim të negociatave me BE-n. Vizion Plus siguron draftin e Komisionit të Venecias për gjykatën kushtetuese. Presidenti nuk ka bërë shkelje qëndrimi zbutur për majorancën. Zbulohen edhe 23 raste të reja me koronavirus, mes të cilëve 2 janë personel shëndetësor. Nga dita e hënë hapen plazhet, kopshtet e çerdhet. Gjykata kushtetuese lë në fuqi dekretin e presidentit Taçi për qeverinë. Kreu i shtetit përshëndet vendimin. Albin Kurti thotë se gjykata është e kapur. Mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Majoranca dhe opozita janë larg konsensusit për reformën zgjedhore me gjithë ultimatumin e ndërkombëtarëve për finalizimin e saj brenda 31 majit. Palët mbeten të ndara për aplikimin e teknologjisë në zgjedhje dhe depolitizimin e komisioneve zgjedhore. Ndërkohë, demokratët kanë propozuar që rolin e kolegjit ta luajë gjykata kushtetuese. Aplikimi i teknologjisë ka bllokuar konsensusin për reformën zgjedhore. Pas 3 orë debatash, majoranca dhe opozita nuk kanë arritur asnjë kompromis pasi qëndrimet e të dy palëve janë krejtësisht të kundërta. Opozita kërkon zbatimin e identifikimit biometrik në të gjithë vendin. Partia Socialiste kërkon aplikimin e pjesëshëm, duke u referuar edhe rekomandimeve të ODIR. Pa u siguruar kjo, çdo numërim do të ishte numërim i pavërtet, do të ishte numërim i votave të falsifikuara. Çdo rezultat zgjedhor i shpallur do të ishte rezultat i manipuluar. Refuzimi edhe sot nga majoranca, jo vetëm është një kundërshtim ndaj një nga çështjeve kryesore të opozitës, por bën të pamundur arritjen e konsensusit mbi çështje të tjera të rëndësishme. Imagjinoni për një moment të thuhet kjo, që nuk do bëhen zgjedhjet se nuk funksionoi teknologjia. Çfarë mesazh do japim? Pra teknologjia të kthehet në një sebeb për të prishur zgjedhjet. Ti themi qeveria nuk bëri dot teknologjinë dhe ne nuk vim zgjedhje, apo të përsërisim ngjarjet e 2019-s. Nuk mund të lihet, pra, asnjë ngjarje politike e sigurt nuk mund të lihet në dorë një teknologji që s'e ke në dorë ti. Opozita e lidh aplikimin e teknologjisë edhe me përbërjen e komisioneve zgjedhore, si pasojë palët nuk kanë gjetur konsensus as për depolitizimin. Pra vetëm duke reflektuar për këtë çështje dhe gjetjen e kompromisi mbi këtë, i hapet rruga kompromiseve të tjera dhe mundësisë për të gjetur zgjidhje për çështje të tjera të rëndësishme për të cilat ne jemi gati të ecim me dakordsi. Kemi problem të paadresuar çështjen e administratës zgjedhore, ku dhe këtu ka një rekomandim shumë të qartë ODIR-it të kahershëm, që duhet gjejmë një formulë alternative të depolitizimit, departizimit të administratës zgjedhore. Ndërkaq, Partia Demokratike është tërhequr nga propozimi i saj që gjyqtarët e kolegjit zgjedhor të mos e kenë kaluar vetingun. Opozita ka sjellë një propozim të ri, duke kërkuar që rolin e kolegjit ta luajë gjykata kushtetuese. Por majoranca ka kërkuar kohë para se të vendosë për këtë qasje të re. Ende nuk është vendosur se kur do të mblidhet sërish këshilli politik, por ngërçi i krijuar me teknologjinë duke se ka vënë në rrezik përfundimin me konsensus të reformës deri ditën e diel. Me njëherë pas përfundimit të takimit për reformën zgjedhore, ka ardhur dhe reagimi i ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim, me anë të një postimi në Twitter thekson se sot është arritur progres mes palëve. Megjithatë, diplomati amerikane thekson edhe një herë ultimatumin për të mbyllur reformën deri të dielën. Më shumë progres i arritur sot. 2-3 çështje kanë mbetur ende. Palët duhet punojnë edhe gjatë fundjavës për të arritur një marrëveshje brenda 31 majit. Jo të gjithë do të marrin ato që duan. Ky është përfundimi i negociatave. Jeni shumë pranë, mos ndaloni, mos zhgënjeni, përfundon diplomati amerikane postimin e saj. Ambasadoria falenderon dhe kreun e shtetit Ilir Meta, i cili bëri thirrje palëve të ecën drejt miratimit me konsensus të ndryshimeve në kodin zgjedhor. Presidenti Ilir Meta deklaron se do të firmos pas një hezitim reformën zgjedhore, duke shpresuar se ajo do të finalizohet deri të dielën, ashtu siç palët kanë premtuar. Kreu i shtetit thotë se në rast dështimi do të bllokohen negociatat.
asnjë hezitim për të firmosur reformën zgjedhore nëse ajo është produkti i konsensusit. Deklarata e presidentit të Republikës Ilir Meta vjen në një kohë kur tryeza mes mazhorancës, opozitës brenda dhe jashtë parlamentit ende nuk ka një produkt të dakortëzuar për kodin e ri. Me shpresën që konsensusi të arrihet, kreu i shtetit e cilëson atë si arritjen më të madhe, të cilën thotë se do të lajmërojë të gjithë botën. Jam shumë i entuziazmuar nga lajmet e fundit, nga të gjitha llojet e cicërimave që ka progres për çështjen e Këshillit Politik. Mezi po pres të dorëtorkas si gjithë të ju dhe kudo që të jem në Shqipëri, do të kthehej menjëherë këtu që ta firmos menjëherë konsensin e tyre dhe të lajmërojmë gjithë botën që kjo është një arritje shumë e madhe. Edhe në skenarin më të keq, atë të miratimit të reformës së re zgjedhore në mënyrë të njëanshme, Ilir Meta nuk do të ndërmarrë asnjë hap për gjetjen e një zgjidhje mes forcave politike. Përkundrazi, ai do të dekretojë datën e zgjedhjeve. Unë do të shikoj nëse miratohet në mënyrë të njëanshme, është përputhje me kushtetutën, me ligjet, me rekomandimet. Mundësia ime është ta kthej një herë për reflektim, për çdo rast dhe kaq, por në çdo rast, në ditën më të parë të mundshme, në momentin që do të kem hapësirën kushtetuese ligjore, do të shpall ditën e ardhshme të zgjedhjeve të përgjithshme në Shqipëri, sepse jam i sigurt që të gjithë mezi presin një parlament të ri, plotësisht legjitim. Presidenti paralajmëron bllokim të hapjes së negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë në rast të mosarritjes së një marrëveshje për reformën zgjedhore. Që nëse kodi nuk miratohet me konsensus, zero çeljesh, negociatash të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Jo deri në zgjedhjet që vinë, por edhe pas zgjedhjeve që vinë, se kemi kryesimin e radhës së OSBE-s dhe do të ishte një turp i madh që Shqipëria mos përmbush rekomandimet e OSBE Odirit. Do ishte një rast i paprecedent në historinë e OSBE-s. Me angazhimin se do të shpenzojë më pak kohë në Tiranën politike për t'u përkushtuar shqetësimeve të qytetarëve të Shqipërisë, Ilir Meta i adresoi si jashtëvëmendjes së tij qëndrimet mbi reformën në drejtësi. Nuk merrem më me këto historira, edhe me aq më tepër me thashë theme, mbi presidentin është vetëm kushtetuta dhe mbi kushtetutën është vetëm populli. Gjithë vendet anëtare të Këshillit të Sigurisë në OKB, shto dhe fuqitë bërthamore që janë anëtare të bashkohen, nuk e detyrojnë dot presidentin e Republikës Shqipërisë të shkel kushtetutën e vendit të tij. Aleatët e Partisë Demokratike kanë rënë dakord për të pasur një qëndrim të unifikuar për reformën zgjedhore, sipas kryer republikanit Mediu në takimin me liderin e opozitës. Basha është pranuar edhe kërkesa e krijimit të një koalicioni brenda koalicionit. Kreu i Partisë Demokratike mblodhi aleatët për të diskutuar ecurinë e reformës zgjedhore dhe qëndrimin e unifikuar të opozitës. Në përfundim të mbledhjes, republikani Fatmir Mediu u shpreh se në tryezën e opozitës janë reflektuar edhe rekomandimet e aleatëve. Çdo gjë që është çuar në tryezë është qëndrimi i opozitës bashkuar. Ne kërkojmë më tepër transparencë proces. Kërkojmë që të shmanget manipulimi proces dhe ka një reagim negativ nga ana e qeverisë, tregon që mungon vullneti për të pasur zgjedhje lira të ndershme. Në qoftë se ne kërkojmë qeverisje kujdestare, si mirëkuptim politik për një kohë të gjatë, ndërmjet gjitha palëve për të garantuar standardet institucionale dhe europiane në procesin zgjedhor dhe nga qeveria ka refuzim, do të thotë që ka një vullnet për të ecur drejt manipulimit procesit zgjedhor. Mediu shpreh se është rënë dakord për mënyrën se si do të garohet në zgjedhjet e ardhshme. Kemi rënë dakord në parim, edhe me zotin Basha dhe me përfaqësuesit e tjerë, do të shtrohet në tryezën e reformës zgjedhore, po e përsëris edhe një herë, nuk ka të bëjë me interes specifik të partive të vogla të quajtura të koalicionit, ka të bëjë me interes specifik që ka të bëjë me ndarjen e mandateve sipas votave që japin qytetarët shqiptar. Mesohet se gjatë takimit, Basha ka pranuar propozimin e aleatëve për krijimin e një koalicioni brenda koalicionit. Ne do të lidhemi tani me kreun e Partisë Demokristiane Narndoka për të kuptuar më shumë rreth qëndrimit të aleatëve të Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Zoti Doka, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Reforma zgjedhore është bllokuar për shkak të aplikimit të teknologjisë në zgjedhje. A është ky një kusht i panegociueshëm për identifikimin nëpërmjet gishtave? Unë më thëmë është domosdoshmëri, nuk është thjesht një kusht, për faktin që kemi vite që kërkojmë një gjë të tillë, është në interesin e klasës politike shqiptare, të standardeve të zgjedhjeve, të votës së qytetarëve, dhe është e pafalshme që sot mas disa viteve, madje ka qenë edhe një premtim, një kauzë dhe
zotit Rama kur ishte në opozit që më të ardhur në pushtet ne do të bëjmë të mundur që të kemi një sistem zgjedhor që elektronika do të jetë kryefjala dhe garancia e këtij procesi. Zoti Ndoka, ndërkohë duket se ndryshimi të sistemit zgjedhor nuk do të ketë. Ju keni kërkuar një formulë të re për koalicionin duke krijuar dhe një grupim brenda tij. A do të miratohet nga Këshilli Politik kjo formulë? Kjo e përmison në një farë mënyrë të vendos një lloj standardit për përfasimin real të votës të qytetarëve edhe brenda koalicioneve, pra është një formulë që më të vërtetë është interesante, që të paktën të gjitha partitë të përfasohen me votat që marrin nga qytetarët shqiptar. Në një farë mënyrë të vendos edhe një lloj demokracie brenda koalicioneve, një mundësi edhe më e madhe që për qytetarët që jo vetëm të përzgjedhin nëpërmjet subjekteve politike, por të ketë një garanci që vota tyre realisht do të përfasohet në Kuvendin e Shqipërisë. Zoti Ndoka, besoni se reforma mund të mbyllet deri të dielën siç edhe kanë kërkuar Shtetet e Bashkuara? Nëse ka vullnet politik, pa diskutim që po, gjitha çështjet tashme janë diskutuar, debatuar, janë vetëm pengesat politike, ato nëse kjo reformë apo kjo afat dështon deri me 31. Unë nuk shoh në një dëshirë shumë madhe nga mazhoranca për hir realitetit, pra kjo mazhorancë nuk është e prirur drejt standardeve, është e prirur më tepër që ta quajnë të miratuar formalisht reformën, se sa ka një tendencë reale që të ketë një debat politik, të ketë një konsensus politik, i cili është e domosdoshëm si mas gjykimit tim. Por do shohim, janë ditët në vijim ato që do shohin, qeveria e kujdestare mbetet me një problem mjaft i rëndësishëm dhe një garanci shumë e madhe për votën e qytetarëve. Zoti Ndoka, faleminderit për analizën e bërë në këtë edicion. Faleminderit ju. Dalemi në të tjera zhvillime, edhe Italia e bashkohet apelit për gjetjen e konsensusit për reformën zgjedhore. Ambasadori ka theksuar se miratimi i kodit të ri elektoral është garanci për rregullat e lojës në zgjedhjet e ardhshme. Ambasadori italian Fabrizio Bucci apeloi që forcat politike të arrijnë një marrëveshje brenda datës 31 maj për reformën zgjedhore. Diplomati italian theksoi se situata po ndiqet me vëmendje, ndërsa kërkoi nga të gjitha palët dialog. Ne jemi duke ndjekur me vëmendje situatën dhe duhet që të gjitha palët të gjejnë një dialog. Një ditë më parë kemi parë progres të rëndësishëm, por do të ketë takime të tjera dhe shpresojmë se brenda datës së përcaktuar, 31 maj, do të lindë një marrëveshje bashkëpunimi dhe një dakordësi mes të gjitha palëve. Është e rëndësishme sepse stabilizon të gjitha rregullat e lojës dhe se si do të zhvillohen zgjedhjet e ardhshme, pas një viti apo kur do të mbahen. Nga të gjitha palët duhet gjetur gjuha e përbashkët dhe ne këtë jemi duke e parë me shumë vëmendje. Ne shpresojmë se gjithçka do të shkojë pozitivisht, sepse është një reformë shumë e rëndësishme. Diplomati italian komentoi edhe situatën e krijuar pas prishjes së teatrit kombëtar, duke theksuar se debati për këtë çështje është politizuar. Kemi një përplasje të mazhorancës dhe opozitës shqiptare, dhe kur ka përplasje të tilla nuk na ndihmojnë në një dialog të mirëfillt referuar një situate të tillë. Për teatrin kombëtar debati ka zgjatur për shumë kohë, por besoj se nuk i përket një qeverie të huaj të hyjë në çështje të tilla. Në një debat të tillë nuk besoj se i përket një qeverie të huaj për të ndërhyrë se çfarë duhet shëmbur dhe çfarë duhet ruajtur apo konservuar. Kur vendimet merren, është e rëndësishme që të jetë vendosur mes një dialogu të mirëfillt dhe të frytshëm mes palëve. Deklaratat ambasadori i Italisë i bëri nga qyteti i Vlorës, ku ishte i pranishëm në një aktivitet mbi ekonominë blu të organizuar nga Ministria e Mjedisit. Komisioni i Venecias ka sjellë opinionin për çështjen e emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në draftin që ka siguruar Vizion Plus, thuhet se presidenti Ilir Meta nuk ka bërë shkelje, ndërsa është zbutur edhe qëndrimin ndaj mazhorancës. Komisioni i Venecias ka sjellë opinionin e tij të dytë për konfliktin mes presidentit të Republikës Ilir Meta dhe mazhorancës në lidhje me zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Ashtu si në draftin e parë, ekspertët e Venecias i japin të drejtë presidentit për pezullimin e procedurës për zgjedhjen e anëtarit të gjykatës kushtetuese e më pas për emërimin e Marsita Xhaferllarit. Në draft opinion theksohet se është justifikuar vendimi i presidentit për të mos zhvilluar ceremoninë e betimit për Arta Vorpsin, e cila u zgjodh automatikisht anëtare kushtetueses. Por më tepër, Komisioni i Venecias thekson se sjellja e presidentit nuk justifikon shkarkimin e tij.
Ndërsa në lidhje me vendimin e mazhorancës për të ndryshuar ligjin e gjykatës kushtetuese për formulën e betimit të anëtarëve, rekomandimi i ekspertëve është i qartë. Nëse shumica dëshiron që të shmang bllokimin e gjykatës kushtetuese, atëherë duhet që ndryshimin ta realizojë në kushtetut dhe jo në ligj. Deri më tani, Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta i është drejtuar 2 herë Venecias, herën e parë për anullimin e datës së zgjedhjeve dhe herën e dytë për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Të dyja herët, Venecia është pozicionuar kundër shkarkimit të kreut të shtetit, edhe pse anullimin e zgjedhjeve e cilësoi në tejkalim të kompetencave të tij kushtetuese. Artistët dhe aktivistët e grupuar në Aleancën për Teatrin nuk rreshtin së dorëzuari padi në prokurorinë e posaçme. Ata kanë kallëzuar penalisht ministrin Leshaj, kreun e policisë Veliu dhe kryebashkiakun Veliaj, duke i akuzuar për vrasje të mbetur në tentativë. Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka depozituar këtë të premte në prokurorinë e posaçme antikorrupsion një padi për tentativ vrasje ndaj ministrit të brendshëm Sander Leshaj, drejtorit të policisë Ardi Veliu dhe kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj. Jurisi Adriana Kalaja ka kërkuar nga SPAK arrestimin e tyre, pasi sipas saj ata mund të fshehin provat. Në dyshimin tonë të arsyeshëm ka një mundësi shumë të madhe fshirja dhe manipulimi i provave, kemi kërkuar dhe arrestimin e tyre. Ne jemi besim plot që organi i SPAK-ut do marri masat e duhura në zbatim të ligjit. Në moment që do na merret deklarimi, ne do dorëzojmë provat me proces verbal. Ndërkohë, regjizori Robert Budina u shpreh se çështja do të ndiqet deri në fund dhe do të kërkohet edhe hetimi nga ndërkombëtarët. Ne presim që SPAK-u të fillojë hetimet, një, e dyta, gjithë të dosje që është do ta përkthejmë në anglisht dhe do ta kërkojmë dhe hetim ndërkombëtar, që mos jemi vetëm ne që e themi këtë, por të jenë dhe ca prokurorë tuaj dhe ta zbardhim, sepse në sytë të tërëve u sulmuam qartësisht me forcat e Renea dhe nuk ka asnjë përgjegjësi. Në kallëzim thuhet se provat të cilat Aleanca disponon janë filmime, raporte mjekësore, si dhe dëshmitë e artistëve dhe aktivistëve që ishin të pranishëm më datë 17 maj kur u shëm teatri. Ky kallëzim nuk është i pari që Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka depozituar, pasi pak ditë më parë u padit kryebashkiaku Erion Veliaj dhe nënkryetari Arbian Masniku për shpërdorim detyre. Ndërsa në prokurorinë e Tiranës janë kallëzuar 3 inxhinier të Institutit të Ndërtimit, të cilët e kishin cilësuar godinën të pariparueshme. Testimet e fundit zbuluan edhe 23 raste të reja me koronavirus, ndërkohë që është shënuar rritje të infektuarve në Lushnjë dhe në Mat. Mjekët sqaruan se në spital ndodhen 23 pacient, mes të cilëve 5 në terapi intensive. Numri të infektuarve nga koronavirusi në vendin tonë po rritet ndjeshëm. Nga 276 teste të kryera, 23 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Të infektuar kemi në qendrat shëndetësore, ndërsa harta është zgjeruar në Mat dhe në Lushnjë sërish. Janë konfirmuar 23 raste, 12 raste janë në Tiranë, 8 raste janë kontakte të rasteve më të parshme pozitive dhe 4 raste janë në proces hetimi. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë testuar 57 personel shëndetësor dhe pacient në këtë qendër spitalore dhe të gjithë kanë rezultuar negativ. 6 raste janë konfirmuar në Mat, kontakte të pacientëve me QSU-tën. 4 raste në Lushnjë, kontakte të rasteve pozitiv të konfirmuar më parë në Tiranë. Një rast i ri në Durrës, i lidhur me kontaktet e fasonerisë. Të infektuarit me koronavirus që ka nevojë për trajtim në ambientet spitalore shkojnë në 23, prej tyre 5 janë në terapi intensive. Në spitalin infektiv, aktualisht kemi të shtruar 23 pacient, 5 prej tyre janë në terapi intensive. Betejën me koronavirusin, tashmë e kanë fituar 851 të prekur. Mbi 77% janë të shëruar. Aktualisht në vendin tonë janë 215 persona aktiv COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Gjurmimi epidemiologjik Vizion, ndërsa autoritetet theksojnë apelin për respektim rigoros të distancimit fizik dhe higjienës personale. Por pavarësisht shtimit të rasteve të reja me COVID-19 ditët e fundit, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga e hëna hiqen kufizimet e mbetura. Plazhet do të jenë të hapura, ndërsa kopshtet dhe çertet do të presin fëmijët. Nga data 1 qershor do të lejohet lëvizja e lirë e qytetarëve në të gjithë vendin, do të hapen kufit toksor dhe do të lejohen edhe plazhet.
Ministre e Shëndetësisë njoftoi se heqja e kufizimeve të lëvizjes vjen si pasojë e qëndrueshmërisë së përhapjes së infeksionit. Pavarësisht luhatjeve ditore, situata e qëndrueshme ne na lejon të vijojmë me planin ton të rihapjes. Nga data 1 qershor, të lejohet lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve në të gjithë territorin e vendit pa asnjë kufizim. Do të hapen gjithashtu çerdhet dhe kopshtet publike dhe jo publike sipas protokolleve strikte të miratuara. Gjatë fundjavës, hiqen kufizimet e orareve për qytetarët dhe bizneset në të gjitha zonat. Sa i përket qytetarëve që vijnë nga shtetet fqinje, nuk do të jetë më në fuqi karantinimi i detyruar. Do të hapen kufi toksor duke hequr karantinimin 2 javor. Masa e vendosjes së karantinës 2 javore do të mbetet në fuqi në raste të veçanta me urdhër të autoriteteve shëndetësore. Plazhet do të hapen për të gjithë qytetarët, por kush nuk respekton protokollin do të ketë penalitete. Nga data 1 qershor, plazhet do të jenë të hapura, në masa sigurie, sipas një plani i cili përfshin të gjithë vijën bregdetare si një zonë e sigurt. Gjithkush që shkel rregullat për arsye përfitimi në plazh do të penalizohet. Sipas urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, nuk do të lejohen ende aktivitetet kulturore, tubimet, pishinat, klubet e natës apo grumbullimet masive për ceremonitë martësore apo mortore, deri në një urdhër të dytë. Komiteti i ekspertëve vendosi heqjen e fashave të orarit televizjeve dhe hapjen e çerdheve dhe kopshteve. Merr fund kriza e qeverisë së Kosovës, gjykata kushtetuese rrëzoi kryeministrin në detyrë Albin Kurti duke lënë në fuqi dekretin e presidentit Thaçi. Kreu i shtetit tha se tashmë duhet formuar sa më parë qeveri e re. Ndërkohë Kurti reagoi duke thënë se gjykata u rreshtua me kapsit e shtetit. Gjykata kushtetuese e Kosovës me votim unanim ka rrëzuar kryeministrin në detyrë Albin Kurti. Trupa gjykuese e përbër prej 9 antarësh, një zëri e ka hapur rrugën kandidatit për kryeministër Abdullah Hoti të formojë qeverinë e re. Gjykata vendosi që dekreti kontestuar i presidentit është në përputhshmëri me paragrafin 2 të nenit 82 të Kushtetutës, duke konstatuar rrjedhimisht që votimi i suksesshëm i një mocioni mosbesimi të kuvendit ndaj qeverisë nuk rezulton në shpërndarjen e detyrueshme të kuvendit dhe mundëson formimin e një qeverie të re në pajtim me nenin 95 të Kushtetutës. Presidenti Hashim Thaçi u bëri thirrje partive politike që ta respektojnë këtë vendim, si dhe kërkoi që sa më shpejt të formohet një qeveri e re. Si presidenti i vendit, e mirëpres vendimin e gjykatës kushtetuese që i hap rrugë formimit të qeverisë së re të Republikës së Kosovës. Kam qenë i kujdesshëm në çdo hap që kam ndërmarrë që të jenë në përputhje të plotë me Kushtetutën e vendit. Duhet që sa më parë të themelohet qeveria e re, pasi rrethanat kërkojnë qeveri funksionale, efektive dhe efikase. Prandaj, u bë thirrje të gjitha institucioneve, të gjitha partive politike, të zbatojnë të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese. Për kryeministrin ende në detyrë, gjykata kushtetuese është e kapur. Fatkeqësisht, gjykata kushtetuese u rreshtua me kapsit e shtetit. Ajo foli për veten, më parë e më shumë se sa për çështjen që trajtoi. Ajo e vulosi veten, ajo e zhvlerësoi veten. Betejë jon vazhdon, bashkë me popullin e vetëdijsuar kundër kësaj kaste të korruptuar. Ky vendim është përtej imagjinatës e në çdo nivel logjik e juridik. Si i padrejt, ai është i papranueshëm. Për hapat tjerë politik do të njoftojmë qytetarët në ditët në vijim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bën thirrje institucioneve dhe partive politike që të respektojnë këtë vendim. I dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për dialogu Richard Grenell, përmes një komunikate për media, u shpreh se pret me padurim bashkëpunimin e ri. Në vijim të turit të takimeve me bizneset, lideri i opozitës u ndal në një sintet në Tiranë. Lulzim Basha akuzoi qeverinë se nuk ka dhënë asnjë ndihmë për përballimin e krizës së shkaktuar nga koronavirusi. Lideri i opozitës Lulzim Basha është takuar me përfaqësues të bizneseve në njësinë numër 8 në kryeqytet. Kryedemokrati ka dëgjuar ankesat e tyre dhe është njohur me situatën e vështirë të krijuar nga pandemia. Si është gjera këto 10 ditë? As gjysë për gjysë. As gjysë për gjysë? Jo, as gjysë për gjysë. Ne be ja dham komplet marsin. Se janë për kapsit në pikës më të gjithë. Ja dham nga xhepi. Tash këto s'morën as pagën e lutës që ta. Do më thonë prillë s'morën asë gjë? Asë gjë. Sa s'ti s'kishe mundësi me pagu?
Asun në mbyllëm lokalin. Po aplikut për atë pagën e mbijetesës dhe s'marrë përgjigje. Po me qau majtet në prill? Po shumë, qa kishim në shpirë. Për mua këtu është 70% minus. 70% minus. Që është 700.000 lekë qiraja, Dërsa ç'do bësh? Po vazhdoj gjiro kështu do të Po vazhdoj gjiro kështu do ta mbyllëse. Shumë prej pronarëve të subjekteve kanë ngritur shqetësimin e fashave të orareve të vendosura nga autoritetet, pavarësisht se kanë rihapur aktivitetin, shitjet kanë qenë të pakta. Si është kasi me para 2 muajsh gjiro? Nuk ka 20 lekë. Si është? Gjysmë apo më keq? Gjysmë për gjysmë. S'keni shit gjë? Po shkollë s'ka, jo tërmeti, jo drejti, iku kjo punë. Tash edhe me këtë shtunën dhe djerën, shqyqy që e në hapën dhe këtë shtunë për prapa, ajo e djera në ngejt dhe qikë, me thëmë drejtë. Se ku janë pushim njerëzit konsumojnë peshë. Normal. Kreu i opozitës në një postim në Facebook pas takimeve të zhvilluara e ka cilësuar situatën alarmante, ndërsa akuzoi kryeministrin Rama se nuk u ka dhënë qytetarëve asnjë nga ndihmat e premtuara. Kompania në pronësi të familjes Nikolin Jakës do të marrë 220 milion lekë për larje në çarçafe në QSUT për 1 muaj. Tenderi është fituar pagar përmes procedurave që konsiderohen si problematike për sa i përket konkurrencës dhe lidhjeve klienteliste. Vizion Plus vijon të publikojë tendera të dyshim që jepet nga sektori i shëndetësisë, ku fitues në pjesën më të madhe të tyre është kompania AGS SHPK, kompani që zotrohet 100% nga Alma Tafani, bashkëshortja e Nikolin Jakës. Një tjetër tender që ngresh shumë pikpyetje është ai i larjes së çarçafeve dhe shërbimi i lavanderisë. Në datën 27 janar 2020, kompania e Alma Tafanit, AGS SHPK, ka fituar një tjetër tender për larjen e çarçafeve në QSUT. Sipas këtij tenderi, kompania në fjalë për 30 ditë shërbimi do të marrë mbi 220 milion lekë të vjetra. Siç duket edhe nga dokumenti i shpalljes së fituesit, kjo është e vetmja kompani në garë, duke i dhënë një fitore të sigurt. Ky lloj tenderi është zhvilluar me procedurë negocimi. Sipas portalit openprocurement.al, këto lloj tenderash kanë mungesë konkurrence, por më tepër këto lloj tenderash pra me një konkurrent të vetëm kanë mungesë të informacionit, edhe pse ligji i lejon. Por ky portal shënon se shpesh këto procedura, më shumë se mungesë konkurrence në treg, shfaqin opsione të formulimit të kritereve dhe afateve për dorëzim dokumenti në favor të një kompanie të paramenduar klienteliste. Këto tendera meritojnë të konsiderohen të ekspozuara dhe me risk. Pra, në këto lloj tenderash, lindin dyshime për lidhje klienteliste mes gruas së Nikolin Jakës dhe drejtorisë së QSUT. Por më tepër në shpalljen e fituesit theksohet në kontratë se kompania ka të drejtë rinovimi automatikisht çdo muaj deri në lidhjen e kontratës bazë. Vizion Plus denoncoi para pak ditësh një tjetër tender të Alma Tafanit, ku për larjen e çarçafeve, zonja Tafani kishte marrë mbi 300 milion lekë të vjetra për 42 ditë punë. Ky tender është zhvilluar në muajin nëntor të vitit 2019. Me një përllogaritje të thjeshtë, çifti Jaka dhe Tafani ka marrë nga shteti mbi 520 milion lekë të vjetra për 3 muaj e gjysmë punë. Kreu i policisë shtetit Ardi Veliu raportoi sot në Komisionin e Sigurisë për dhunën e ushtruar ndaj të miturit nga uniformat blu. Veliu foli edhe për ashpërsim të luftës ndaj trafikut të drogës dhe krimit të organizuar. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka raportuar këtë të premte në mbledhjen e Komisionit të Sigurisë. Gjatë prezantimit të punës së uniformave blu, Ardi Veliu ka folur dhe për rastin e dhunës ndaj 15 vjeçarit. Ndërsa ka pranuar të i kalimin e kompetencave në një moment nga forcat e policisë, Veliu ka publikuar edhe një video të ëmës së të dhënuarit. Më lejoni do të shfaq një video të mamasë së saj, se kush është mamaja e saj dhe të besoni se nga çfarë familje vjen ky fëmija dhe pastaj të gjykoni vetë. Kjo është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Dua ja tregova këtë videon për të thënë se nga çfarë familje vjen ky fëmijë, sa i edukuar është, sa i zhbindur thirrjeve të policisë dhe tek e fundit policia si gjithmonë bëhet viktimë. Pas publikimit të videos ka reaguar dhe ëma e 15 vjeçarit, Zaida Çobo, e cila ka sqaruar se video e publikuar është pjesë e xhirimeve të një filmi. Pas reagimit të nënës së 15 vjeçarit, policia e shtetit në një reagim zyrtar ka theksuar se mesazhi dhe qëllimi i publikimit të videos është nxjerrje jashtë kontekstit. Drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu ka kërkuar ndjes pasi sipas tij deklaratat janë keq kuptuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhuruan Shqipërisë 2 helikopterë si pjesë e një ndihme që do të vijojë me të tjera pajisje moderne ushtarake. Ambasadori amerikan Yuri Kim e quajti Shqipërinë një bastion të sigurt në rajon.
Forca ajrore shqiptare pasurohet me helikopter të rinj. 2 Black Hawk priten të vinë në vendin ton pas firmosis së kontratës mes ministres së mbrojtjes Olta Gjashka dhe ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Furnizimi me helikopter do të jetë një bashkëfinancim i qeverisë shqiptare dhe asaj amerikane. Po hedhim një hap të rëndësishëm të modernizimit të forcës tonë ajrore dhe forcimit të kapaciteteve tona të mbrojtjes. Është një hap i rëndësishëm për një ushtri moderne dhe profesionale që e konsolidon edhe mëtej rolin e Shqipërisë si eksportuese të sigurisë në rajon, por edhe mëtej. Helikopteret Black Hawks që shumë shpejt do t'jenë pjesë e forcës tonë ajrore, investimi kolosal në bazën e Kuçovës, por edhe sistemi radarëve pas marrëveshjes me kompaninë amerikane Lockheed Martin, janë të gjithë tregues se forca ajrore shqiptare po ringrihet me hapa të sigurt. The United States and Albania stand krah për krah. Këto helikopter Black Hawk tregojnë se ditë pas dite Shqipëria po bëhet një aleat i rëndësishëm dhe një bastion i fortë i sigurisë në rajon. Pritshmëria është që në të ardhmen të paktën edhe 2 helikopterë të tjerë Black Hawk të shtohen flotës tonë ajrore. Nisma për pajisjen e forcës ajrore me helikopterët amerikan nisi një vit më parë gjatë një vizite që ministre e mbrojtjes pati në gardën kombëtare të New Jersey. Deri në konkretizimin e sotëm të kontratës, pilotët shqiptar janë trajnuar për përdorimin e mjeteve të reja fluturuese. Banorët e Matit, Bulqezës dhe Dibrës do të kenë mundësi të përfitojnë nga produktet e shumta të kompanisë Billa. Dyqani i ri hapur në qytetin e Burrelit vjen me shumë oferta, ndërkohë që firma synon të ripërtëri fuqinë blerëse. Kompania Billa, lider në tregun shqiptar për produktet e pllakave, parketeve dhe hidrosanitareve, duket se ka gjetur mënyrën më të mirë për të riaktivizuar këtë fushë të ekonomisë. Ajo rinisi vrullshëm aktivitetin e saj, me hapjen e një showroom-i të ri në një zonë, ku pak njerëz do të besonin një investim të këtij niveli. Klientët e Matit dhe të Dibrës, më në fund do të kenë akses në gamën e produkteve Billa në showroom-in e saj të ri në Burrel. Ne, më së fundmi, arritëm që edhe në qytetin ton të sjellim ato çka mungonte, cilësinë maksimale, shërbimin e duhur dhe çmimet më konkurrues në treg. Dhe këtë gjë u arritën vetëm në sajt të bashkëpunimit perfekt që kemi me kompani lider në Shqipëri, Billa. Me gjithë sukseset e shënuara vitet e fundit në tregun evropian, kompania nuk harron rëndësinë e tregut shqiptar, i cili mbetet shtylla kurrizore e kompanive të grupit Billa, duke parë mundësi aty ku shumica shohin vështirësi. Hapja do të shoqërohet me një ofertë prej 11 ditësh në të gjithë vendin, e cila nuk ka qëllim parësor fitimin, por ripërtëritjen e forcës blerëse për klientët pas mbylljes së detyruar. Do ta shoqërojmë hapjen me një ofertë për produktet tona pllaka, parket hidrosanitare dhe mobilje, e cila do jetë absolutisht më e mira në Shqipëri për 11 ditët në vijim. Të gjithë klientët do të mund të përfitojnë nga kjo ofertë, duke u paraqitur në të gjitha showroom-et Billa në të gjithë vendin, nga data 27 maj deri në datën 6 qershor. Të prirur nga filozofia shit shumë e fito pak, e me motën cilësia s'kapse të jetë e shtrenjtë, Billa hedh hapin e radhës në ndërtimin e një prej historive më të suksesshme për biznesin shqiptar. Vitet e fundit qytetarët po zgjedhin gjithnjë e më shumë periferit për të jetuar, një nga destinacionet më tërheqëse zona e Farkës, ndërsa për ata që priren drejt komoditetit mund të gjejnë në San Pietro Resort në gjirin e Lalzit. Duke ju ftuar të ndiqni vëzhgimin e gazetarëve të Vizion Plus, bashkë ndajemi këtu. Miropafshim. Në 3 dekadat e fundit Tirana është kthyer në kryefjalën e zhvillimit ekonomik të vendit. Por si në çdo metropol tjetër, kryeqyteti po kalon pasojat e këtij transformimi, me ndërtime të shumta, një popullsi që rritet çdo vit, por edhe me plot sfida për të jetuar shëndetshëm dhe pa stres. Dy fenomenet e fundit që goditën vendin, fillimisht tërmeti dhe tashmë pandemia, kanë ndikuar në sjelljen konsumatore, si dhe qasjen që ata kanë ndaj të jetuarit në mënyrë të sigurt, në harmoni me natyrën, por edhe larg zhurmave dhe stresit të përditshëm që ofron jeta urbane. Agjentët e tregut imobiliar në vend thonë se ka një kërkesë të shtuar për të zgjedhur periferinë e kryeqytetit. Liçeni i Farkës është një nga zonat më të preferuara. Duke qenë se pjesa e qendrës Tiranës dhe Tirana në përgjithësi është e mbi ngarkuar nga kërkesat, tani kohët fundit kemi kaluar tek kërkesat në zonën periferike. Kohët e fundit kemi të bëjmë me ndërtime të reja, rezidenca të reja që janë në zhvillim në ndërtim,
Specifikisht mund të them zonën e liçenit Farkës, që kërkesat janë goxha të larta, duke pasur parasysh pjesën e gjelbërimit, privatësisë, komoditetit që të ofron zona, edhe faciliteteve që janë në zhvillim. Fokusi i ndërtimeve në këtë zonë janë rezidencat. Një e tillë është edhe Quiet Lake, ku shërbimet janë të përqendruara në një ambient të vetëm, duke ju përshtatur kërkesave të klientëve. Si pasojë e qëndrimit në shtëpi për një kohë gjatë për pasojë të koronavirusit dhe tërmetit, njerëzit kanë reflektuar dhe janë përqendruar tek vilat dykaçe ose jo ndërtimet e larta. Këto vila që po shikoni i përkasin Gjirit të Lalzit, një ndër zonat më të bukura bregdetare të vendit. Në këtë kohë pandemie, tokë fjalëshi që kemi dëgjuar më shumë është distancimi social. Ky koncept konkretizohet më së miri në ndërtimet komode dhe moderne që ofron resorti San Pietro, zona më e kërkuar për shkak të afërsisë me Tiranën. Duke parë kërkesat për të zhvendosur në zonat bregdetare, sidomos mbas kohës së pandemisë, trendi është rritur, kërkohen shumë vilat, kërkohen apartamente dhe ndërkohë është rritur shumë edhe kapaciteti blerës për zonat bregdetare dhe sidomos zonat që janë afër me Tiranën, siç është Gjiri i Lalzit, Durrësi. Pozicionimi gjeografik i Gjirit të Lalzit fare pranë Tiranës, Durrësit dhe aeroportit të Rinasit po e kthen këtë zonë në një destinacion shumë të kërkuar nga qytetarët, të cilët tashmë po e zgjedhin atë për të patur edhe shtëpinë e parë për banim. Situatave të krijuara nga tërmeti dhe pandemia, ne konstatuam se muajt e fundit është rritur kërkesa për të jetuar në ndërtesa të ulta, të sigurta, vila, resorte, ku ofrohet komoditet, qetësi, shijohet gjelbërimi, deti, natyra. Mund të themi pa frikë se Bregdeti dhe sidomos Gjiri i Lalzit po kthehet në destinacion, jo vetëm për 3 muajt e verës, po për gjithë vitin. Blerja e një pasurie të patundshme në periferi apo Bregdet do të vijojë të mbetet investimi më i sigurt për të gjithë ata që duan të jetojnë në harmoninë e natyrës.